private pa ku kam kontrolluar unë në spitalin shtetëror, nuk më rezulton një person tjetër i cili mund të jetë paraqitur. Kjo varet në varësi të plagëve mund të ketë marr, por këtë gjë nuk e kam verifikuar dot deri tani. Çfarë ka ndodhur? A mund të ndërtosh kërë ligjin e ngjarjes vetëm sa më dinamike? Janë dy elementë që janë shumë të rëndësishme se do na ndihmojnë. Janë armët në vendin e ngjarjes, kemi një armë që është gjetur, e cila është arma e viktimës, Fabian Gaxhës. Është arma e viktimës. Ajo është arma e viktimës, është një pistolet. Glock 915. Po. Me numër serie të prishur. Po. Zakonisht kjo bëhet që të mos identifikohet arma. Po. Kush mban armë tilla? Prokuroria zakonisht këto i mbajnë persona që kanë precedent që nuk duan